ligjërisht. Tre paga për cilëse për të pensionuar. Para implementimit të ligjit të pagave, policia, pjesarët e policisë Kosovës, pasi janë pensionuar, kanë pranuar tri paga si shpërblim për punën që kanë bërë dhe me ligjin e pagave është anulua dhe kjo, këto tri paga kjo shtesë. Madej, si kërkesë në peticion, ka qenë zbritja e përvojës së punës nga 0.5 në 0.25 për 15 vitet e para, sigurimi shëndetësor dhe jetësor, si dhe ligji për pensionin moshën 55 vjeçare. Ne mund të elaborojmë edhe për këtë sigurimi shëndetësor dhe jetësor. Ne si sindikat, me ku apo shpesh herë kemi kërkuar, kemi adresu kërkesa edhe të Ministri Punët Branshme, edhe të Ministri Financa, edhe të Kryeministri, që të bëjmë policinë me sigurim shëndetësor dhe jetësor në mënyrë alternative përmes kompanive të sigurimit apo Byros Kosovare të sigurimit, e që nuk kemi marë përgjigje dhe ndoshta si përgjigje ka qenë që mos dallohemi deri sa të bëhet ligji për sigurimin shëndetësor në nivel vendit, mirë po, ne kemi vlerësuar se policia e Kosovës si institucion i sigurisë dhe me specifikat e punës që ka definitivisht është dashur të bëhet, ndoshta është dashur të bëhet shumë më herët kjo, dhe ne kemi kërkuar edhe nga kjo qeveri, bile bile unë kam pasur se është një i bën nder edhe qeverisë për herë të parë mi bë policinë me sigurim shëndetësor dhe jetësor. Dhe kët ligji për shëndetësi nini 36 e lejon edhe për PSK-n, edhe për policinë e Kosovës, është ligji numër 04L125. Si dhe ligji për pensionim moshën 55 vjeçare që ka qenë kërkesë në peticion, e që ne vlerësojmë se do të duhej të bëhej atëherë kur edhe është bërë për FSK-n. Nuk kemi kërkuar një ndryshim tjetër, kemi kërkuar që ky ligj të bëhet ashtu siç është bërë për FSK-n me shumë arsye. Kemi, ju e dini dikon 20, jo, dini ju dikon, po është sakt 23 raste që zyrtarët policore kanë humbë jetën që të kryes detyre zyrtarë dhe nga, edhe ata nga kuvendi, nga kryetarja e Republikës edhe nga kryetarët e kaluar janë shpallë të rëj. Kemi po flasë me shifrat e peticionit, sepse këto shifra kanë mundur të ndryshojnë. 322 zyrtarë që e kanë humbë, kanë vdekë në detyrë. Kemi mbi 4753 raste të lëndimeve në detyrë, gjatë kryes detyrës zyrtare. Kemi 319 zyrtarë të smurë. Kemi mbi 500 raste dhe tash ka mundësi me ndryshu, këtu i kemi 528 raste me smundje kronike, smundje të veçanta, që t'ju them të drejten, ata janë barë për policinë, se duhet t'i pagujmë, se s'kemi as këtë sigurimin, as ligjin bi invaliditetin, apo sigurimin invalidor, dhe po flasë për vitin e kaluar, kemi mbi 2285 raste të dorëheqjeve vullnetare në policinë e Kosovës, e që nëse jashtojmë edhe 100 të vitit kaluar, do më thanë kemi mbi 2300 apo 400 raste, e që nga themelimi i policisë Kosovës, këtë nëse e përpjestojmë i bjen ka 100 zyrtarë policuar me dorëheqje. Unë mendoj që këto statistika jënë i tregu si mjaftueshëm që ligji për pensionim moshën 55 vjeçare në policinë e Kosovës të bëhet, sepse edhe një arsye tjetër shumë e fuqishme është që zyrtari policor pas përfundimit karrierës në moshën 65 vjeçare është pa pension. Në 100 euro pension, që është pensioni pleqërisë, sepse edhim se cili qytetar që arrin moshën 65 vjeçare merr atë 100 euro. Definitivisht, këto janë disa nga arsyet, une jam i gatshëm u përgjigjen e pyetje kujdo prej deputetëve që ju intereson me sqaru diçka më në detaje. Faleminderit shumë zotrim Zeqiri. Domethënë prej takimin e fundit deri sot nuk keni pas asnjë reagim prej anën e Ministria Punë të Branshme. A keni pas ndaj lëvizje pozitive ose domethënë këtë peticion është public? Na krijet edhim për këtë peticionin, domethënë a keni pas ndaj takim me ministër, do më thonë, a keni fol me dikush, a ka pas naj hap pozitiv? Shqoni, në realitet, pas peticionit, ka pas edhe zhvillime tjera.
pas peticionit ne ju e dini që ka pas zhvillime edhe kemi pas edhe takime ministrin jo për peticionin, po kemi bisedu për kërkesat. Takimi i fundit ka qenë në dhjetorin e vitit të kaluar dhe kemi mbet, jemi dakorduar që në takimin e ardhërshëm kemi pas edhe disa kërkesat të tjera për pos këtyre të peticionit që të ulime të bisedojmë dhe të dakordohemi se cilat të vendosin prioritetet e kërkesave, cilat mund të realizohen tani e cilat mund të realizohen më vonë. Prandaj, ishin edhe ato zhvillimet, tash unë po e them si zhvillim aktual është edhe aktvendimi i gjykatës kushtetuese, që e ka vlerësuar si të kundërligjshme zbritjen e përvojës së punës dhe zbritjen e pagave, sepse unë harrova të them që me ligjin e ri pati zbritje pagë edhe në policinë e Kosovës në disa kategori, konkretisht ka pas të kadeti, të praktikanti dhe në grade majore lartë ka pas zbritje duke filluar nga 200 e deri në 600 euro. Ju e dini që tash akvendimi gjykatës po, deri në 600 euro në pagë nëse shkojmë të drejtori përgjithshëm. Po, kena dhikë, nëse na i kena ngu. Po. Dhe tani gjykata kushtetuese me vendimin e tanishëm, dhe më thonë, neve pomenojmë që këto me që ka regullu gjykata kushtetuese dhe qëndrojmë prapa kërkesave të tjera. Dhe më thonë, këto zhvillime kanë qenë dhe zhvillimet edhe kërkesat e tjera të policisë që dolen nga protesta e fundit që u mbajt me këtu para qeverisë. Kështu që këto janë këto zhvillime që i kemi, dhe më thonë, jemi në kontakt me Ministrin e Punët Vrenshme për të shqyrtuar dhe për të vendosur prioritetet të rrëtë realizimit të kërkesave tona. Faleminderit për fjalën kryetore, të nderuar zotri, mirë se keni ardhur komisionin për të drejtat e njeriut. Sot kur po diskutojmë çështje të rëndësishme që ju përfaqësoni si Federatë Sindikale e Policisë Kosovës, fillimisht më gëzon fakti që kërkesat tuaja kanë marrë rrugën e duhur, kur thatë se jeni në kontakt vazhdueshëm me Ministrinë e Punëve të Brendshme për t'i selektu dhe për t'i dhënë përparësi kërkesave tuaja që për neve janë sa të arsyeshme, aq edhe legjitime. Shumë prej kërkesave tuaja parashihen në ligje që po procedohen, që po i procedon në qeveria e Kosovës në vazhdimësi, ndërsa për neve si deputet mbetet monitorimi i tyre, kontributi në punimin e këtyre ligjeve që disa prej tyre do të kalojnë edhe nga Komisioni Unë për Drejtat Njeriut në një komision tjetër ku jemi unë dhe doktoresha Fatmire, Komisioni për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale, kështu që sidomos për neve të dyja bie borre dy fesh që në dy kontestet merremi detajisht me këto me ligje që vinë këto dy komisione parlamentare e që përfshin shumicën e kërkesave tuaja që po themi prap janë legjitime dhe do çohem t'i akomodojmë karshi mundësive edhe bugjetore dhe ligjore në vazhdimësi. Shpresoj shumë që edhe ju t'jeni kontribut dhënës në gjitha këto ligje që po harmonizohen nga qeveria e Republikës Kosovës. Përveç këtyre, unë kisha pas një dy pytje për juve. Me interesoj me ditë, keni bërë një kërkes për çka është për punën e veçantë, do ashta me ditë, çka është puna e veçantë? Sëse kemi mund të kemi edhe nga sektor tjerë kërkesa për punë jashtë normës, jashtë orari punës, diçka tjetër, çka e cilësën policia e Kosovës, ju si sindikalist, çka nënkupton puna e veçantë, pastaj edhe për shujtën, pse është shujta diskriminuese, nuk isha shumë e qartë, nuk e pata shumë të qartë, pse disa policë marrin shujtën e disa të tjere, ju. A ishte i sakt numri, apo artikuluat gabim, a dëgjova gabim, 322 polic kam vdek në detyr? Po, kam vdek, pazon vdek në detyr. Aha, në orar të punë, e qarë. Vdek e naturalis. Okej, po sigurisht. Edhe kjo zbritja në pag 200 deri 600 euro ishte për tu habit pak, ndoshta mund ta shtjellojmë në vazhdim, se nëse zbritja është 600 euro, sa ka qenë paga?
Faleminderit edhe një herë për prezencë dhe po prastani përgjigjet e juaja. Faleminderit shumë, e nderuar deputete. Punë të veçantë të na është punë më specifike, punë veçantë e kanë pas sidomos këta zyrtarët e stafit civil në policinë e Kosovës e kanë pas një shtes ekstra për punë veçantë që kanë bërë në policinë e Kosovës, si lloj shtese për punën që kanë bërë gjatë orarit punës. Shqiqoni, ata i kemi pas definitivisht më të dëmtuar me ligjin e pagave dhe t'jemi sinqert, përmirësimi i kësaj ka ardhë pas hyrjes në fuqi të ligjit për zyrtarët publik, e ata me këtë ligjin për zyrtarët publik tani më janë pjesë e stafit policisë Kosovës dhe ajo është përmirësu koeficienti i tyre dhe janë në një nivel që nuk mund të themi që kemi tani për tani zvritje, mirë po, këtë shtesën për punë të veçantë nuk e kanë, domethënë pas implementimit ligjit të pagave, kjo shtesa për punë të veçantë mungon te policia e Kosovës, te pjesa e stafit civil. Ndërsa, punë veçantë te pjesa zyrtare policore është orët mas orarit të punës, orë shtesë, angazhime shtesë në punë, dhe kjo është ajo si punë veçantë, e që kjo në realitet policia Kosovës këto vitet, dy vitet e fundit është paguar, po është paguar edhe ma herë, dhe më në gjdo është tesë që është bërë, dhe kjo edhe ka bo atë, për më thonë, në rritjen, sidomos të atyre që kanë qenë operacionin pjesën veriorit vendit, që më shumë kanë nejtë në punë se sa në shpe, edhe kanë pas dalë publikisht se paga e policit është ka shiu. Pagat e policit na i kemi këtu, i kemi me koeficient, bile unë i kam logarit me koeficientit e ri. Po më do këtu kuptum që ka është punë e veçantë. Dhe shujt diskriminu se po ndërume, është diskriminim nëse një pjesë të policisë, një pjesë të punëtorëve të një institucioni realizojnë shujtën e një pjesë nuk e realizojnë pjesë atë jetër ndihet e diskriminume. Kjo është ajo që thashtë. Po, kjo është. Kjo është, këtë e thashtë diskriminuese, ka qenë për pjesën tjetër. Pse një pjesë më ju paguë, pjesës jo, e dim që institucionet tjera ju paguët shujtan. Policinë e Kosovës nuk paguët, edhe pse këtë e kemi të garantuar edhe në ligjin për policinë, është neni 27, ku e përmend edhe shujtën edhe shtesën për rëzishmërinë. Shujtën e marë një si speciale edhe flota operative, po. Që janë rreth, po thamë 10%, është rreth 10% e punonjësve të policisë Kosovës, dhe kjo është arsyeja pse e thash diskriminuese, për shkak se do duhet të realizohet, dhe, jo, unë nga këtu po ju bëj thirrje, mos të detyrohemi me bo pa dilë, ligjërisht, mi e dëmtu edhe buxhetin, po të fillohet të bëhet ajo pagesë. Unë e di që jo vetëm që e meritojnë, po edhe do duhet të bëhej. Dhe zbritja nga 200 deri në 600 euro, po e kemi në gradat, tash, po fillojmë, te kadeti policor, para implementimit ligjit pagave, ka pas atë pagën 300 euro. Është pagë, ta sqaroj edhe për juve dhe për opinionit, sepse është kadet mirë, po para se me shku kadet, a i nënshkru në kontrat pune. Dhe në momentin që nënshkruat kontrat pune, edhe nga jo dit që fillon kadet, zyrtarit policor i numrohet staj pune, përvoj pune. Është në nëshkrim, në momentin që në nëshkruat kontrat, për mu është i punësur. është koeficienti 2, vitin e kalume kanë pas 210 euro, këtë vit tani nga janari kanë 220 euro, do mën kemi zbritje 80 euro. Ndërsa, nga grada major e lartë, kemi zbritje duke filluar nga 200 euro deri të drejtori për gjithëshën 600 euro. Drejtori për gjithëshën 600 euro pakka? Po. Me ligjin e pagave. Po mëna e dina këto? Po, definitivisht po, kjo është realiteti. Nuk kanë pasë zbritjet pagave, vitin e parë, përshka kësa jo ligjiresht ka shku si shtes transitore në pagë, e kanë marë pagën e njëjt, dhe tani me vendimin e gjykatës kushtetuese, po besoj që ka me qëndru e njëjtë, sepse në vendim gjykatës kushtetuese thuhet se nuk ka zbritjet pagave, mirë po, realisht me ligjin e kemi pas zbritit. Dëmë handu këtë duan... Sa ka qenë poga që zbrit 600, se qëto pak shumë 600 euro zbritje... Tash, neve nëse... Po, tash, neve nëse logarisim pagën, une e kam, pata që e kam logarin e pagave me tre, po shumë letë. Drejtori policis ka 14.5 koeficient, e që paga me këtë ligjin tani me 110 koeficient është
1595 euro, që është tani, ndërsa para prakisht dikun ka qenë paga rreth 2000 euro. Jo, jo, ajo është kolonel, ajo është drejtori policisë, është drejtori policisë, është fjala. Është fjala për drejtorin e policisë. Dhe në gradat e tjera, domthonë, duke filluar nga major e lartë, unë e fillova nga major 200 deri në 600 të drejtori. Të tjerë nuk e ka pas këtë zvritje, po kështu ka qenë realiteti. Deputeti Arjeta? Atëherë, ju doktoresh po, a bono ju? Okej. Nësë keni me shtu një shtu, më falni. Okej. Se nuk është e qartë për juve. Në të shkujna me pytje, për të ndirit e qartë. Këtë më shkujna të përgjë të prezencë, se është e qartë që edhe si qeveri, edhe si kuvend, edhe si qytetar, kemi një rast respekt jashtëzakonshëm për policinë, dhe jo vetëm për policinë, për gjithë ata që janë të uniformuar dhe janë bija e parë mbrojtjes për shifës të kënd, po edhe mjekët. Unë e kisha thonë që i mbajnë uniforma dhe që edhe gjatë pandemisë edhe ata ishin heronjë ta. Pra ndaj, nëse shiqojmë në me kategori, vërtet si shtetë, të lutë në aki, atë ndonë mikrofonin. Kërri, këtë kjo kypeticion është, si jasë përmoj me duru pa fërë, mirë po, pik, muajt kërri, kërë është kypeticion, muajt të etorë kanë arë këtu sindikata dhe kanë kërku të ake. Nuk e di, nuk e kuptoj gjithë të lafdata e ti nuk jenë gjendje marë mingu. Kjo është e pa drejtë. Kush i ndëgjon, ti kishit ndëgju me vite, sot ish kishit bisedu për tema tjera. Na, kërështore, e kënë ardi, i kënë ndëgju, kur ka ardi në cionë. A me në cionë me dëgju, shumë për më vjenë. Po ne kemi ndërmanu papa konkret. Ti në ardi me ngu, kishe na po bëjmë dishka ardi. Nuk jafton me ndëgju, po më vjenë kese, keni ndëgju me vite, s'keni bo kur gjo. Që na po ndëgju dhe dhe bërë. Nukën e kam pas matë matë, se që do të rishë me ka mundi me të të fjallin para me, se kisha respektu kësë është në zbëtare. Gjithë të lefdo... Këtë komision, mirë, po këthemi të shëndetësia. E të dojnë në fëtri që ka ki, shkruj nëse i harën. E pa, besu. Shkruj nëse harën. S'kam nevoj mi shkruj. A të remoj mene dhe fëtër të gafë të dojnë të fërësha. Jo, dyre të përfundon, se pak mund dëgju, se mos bëjmë show, se po mjen keq është mirë edhe prezencën e midjave mund dëgju, se ma di veç po reflektohet, debatoj deputetja me deputetën e, po bashkë bisedojmë me musafirë që i kemi sot komision. Të shëndetësia, unë e prita nga jo të na tregoni që ka pas reflektim nga Ministria e Shëndetësisë për të trajtu politë që lëndohen në vend të punë rëndë parë, se ne duhet të dim që sot në të gjithë sektor ka shumë njerë smund. Bile ka njerë që vujnë me smundje profesionale, si që janë minatorët, si që janë punëtorë fabrika që punojnë me metalet të rënda e tjera. Si që kam që direkt mund të mirë po. Qështja është në rëndë parë, ne duhet ju sigurojmë shërbime gjithë atyre që lëndohen në punë dhe të mbështetën familjet atyre të zyrtarve që kanë vdekë në detyrë. Ju e dini që për sigurim shëndetësor ka qenë një debat pikrisht me policë në regionin e PES, mirë po kemi bërë edhe konferenca ku kemi diskutu për çështjet e sigurimeve private. Duke që mosha mesatarëve e policëve ju kisha lutë me tregu cila është mosha mesatare e policit e policëve së në Kosovë. A mund të një vesh gjatë kësaj me ma jep një përgjigje? Cila o mosha mesatare? Po, aktualisht. 27, bile dikush të i kedhe mbi 50. Vetëm kaq, ma ndihim përgjigje një kuta kryt, lutem. Nëse unë e kam printu një formular të kompanive private sigurimeve shëndetësore. Dhe ne që ka po dëshirojmë, është që ata policë që aktualisht kanë smundje, që aktualisht kanë dëmtime, të mbulohen me shërbime shëndetësore. Për deri sa, kompanit private nuk mbulojnë smundje para egzistuse, që është esenciale për trajtimin. Nëse ne kërkojmë një trajtim edhe marim që ka na ofrojnë, është një taksative, nuk i njofim smundjet para egzistuse. Gjatë Covidit kanë dalë me deklarat, nuk i mbulojmë shpenzimet e Covidit. Kanë edhe nëse e printoni dhe bisendoni sinqert me policë, ata duen me gjithë vetën ku janë. Ta shteti, duke u balapaqu, se shqyqoni, ni para 10 viteve kem pas arsy me bo sigurime shëndetsore private, se edhe shumë shërbime shëndetsore nuk janë ofru në Kosovë. Sot, një sër ma shumë shërbime shë ofruhen në Kosovë.
Në këtë kuvend është miratu shumë vite më herët ligje për sigurime shëndetësore i cili sot dhe kësaj dite nuk zbatohet. Presioni i pa që dashtë dhe policia dhe gjithë qytetarë me bukashi gjitha qeverive deri tani është që sa më shpejt të zbatohet ligje për sigurime shëndetësore publik që i takon gjithë qytetarëve. Pa dalim, kemi fëmi, kemi tritur, kemi policë, kemi ushtarë, kemi mjek, kemi mësusa që kanë nevoj për shërbime shëndetësore. Mirë po, shteti duhet me regullu për gjithë qytetarë në një të barabart, në një. Dhe oda është policia me bo presion të jarë zakonëshem, që sa ma shpejt kryojt fundi publik dhe të zbatut ligjë e para. Kjo oda është debati publik ndër vite me qenë, tehu i debatit e para. E dyta, në momentin kur qeveria ullet bisedon dhe thotë, për ne, për kundër që ka vritje nga të kategori tjera, për ne policë që do t'jen prioritet, edhe pse, gjitha shërbime sot ofruhen Kosovë, këto që ofruhen. Për trajtim jashtë vendit është fundi dhe është thënë që do të prioritizohet çdo polic që lëndohet, se ne nuk mund të mbulojmë me prioritet një polic që smuhet, se sot ki x pa numër një smut nga kanceri, fëmi me leukemi e tjera që duhet prioritizohen për ashtu. Në rend parë duhet prioritizohet një polic që lëndohet punë, një punëtor në ndërtimtari që rëzohet, një minator në minirë që pëson në vend të punës, ajtë duhet me qenë top prioritet për shtetit dhe të udhëzohet për trajtim jashtë vendit. Polic tjerë është thënë që do të prioritizohen për shërbime, si që në rezonanca, CT-ja, shërbime tjera, matë specializume që kërkuan, mos të presin listat pritis dhe kjo është ofru. Plus, vazhdojnë marvesha edhe me kujdesin pasur shëndesur, sepse është i decentralizum, janë në ingerencën e komunave dhe do të kërkuat që edhe aty të ofruet shërbimi, përshkak se policie është në detyrë, mos të pret, mos të upko dhe tjera. Mirë po, ju lutën për çështjet që kanë lëviz, unë prita nga ju sot, s'paku me thënë, kemi pas bisedime, është ka lëviz diçka, se kryetarja ju ta, ju lutëm nga momenti që keni dorëzu peticionin, diri me sot, a ka lëvizje? Ju kisha lutë, mos krijohet këtu simpati, antipati, se ne gjithë kemi vullnet për, se mund ka ndohë tashpe deklaroj publikisht në hyrjet pejes, ty dalë për Prishtin ty ullëtu, më ka ndalë polis, pse kom qenë ty lëviz në njërë tregull, po e kisha një kamion prapa, ka qenë ndoshta i kvorit, në bas ka ablendu. Dhe unë, kur më dalën thash jo, shqyqoni, une nuk kom lëviz ma shpejt, sepse këtu është kufizimi 60, dhe për asni arsu ju kom vrejt, nuk e kisha për shpejtu. Dhe njëri i thot tjetrit, deno, deno, se s'pona plëtson kërkesat. Shqyqoni, kjo nuk do duhet ishte qasja, kur Fatmirja dherë për këtuit, se me u kryu percepcioni që ne jemi kundër diku shëpër. Duhet jemi të sinqert, ndër vite ka pas ngeci për sigurim shëndetësor po flasë, nuk duhet flasë asë për shujta, sepse është edhe qështje kontratës kolektive, ka edhe në si këshëndetësi pak naci, është largu shujta, dhe prapë themë, prioritet duhet tjenë mjekë të terenit. Kjo nuk është diskriminim, që sot paguen mjekë ata politë që në teren. Ajo është mas pozitive, por duhet të takojmë normal me kontratë kolektive tjera edhe tjerve. Edhe ne, mjekë që në teren, duhet më prioritizu për shujt, pas taj mjekë që ata politë që rinë zyre, aj mjeku që është në ambulancë, nuk e ka të njëjtë në kërkes si aj që në teren. Pra ndaj mosuni që është diskriminim. Ajo është një diskriminim pozitiv, mirë po ne duhet bëjmë që të fitojnë gjithë shujtën, po pse jo, se është një drejtë që ishda është me pasë. Pra ndaj, ju lutem, në frymen ma pozitive, dhe duke mos i lën asë kuj këtu mundësi me manipulu, gjithë qka ka është bërë dheri tani, ne e dim, edhe për polici dhe për tjerë. Gjithë vitës e jetojmë Kosovë, e dim trajtimin si jo bëjë policëve, si jo në pajisë me uniforma, me veshëmbatje, me kanë orë, në kanë thonë neve në mandatet kalume, kom qenë kryetare Komisioni për Siguri, në kanë thonë në buk këna gjithë bishtin e minit, se kompani, filan kompani, forcat në kanë thonë që o speciale, këto e deklaruar dhe mujë me gjithë që këmë qitë vizit, dhe tjera tjera, do të sot mos t'i aboloni asken. Sot o kjo qka është, une e di që edhe kjo qeveri, ministri, edhe ministri Vitia, edhe ministri Sveqa e gjithë, janë duke punu në baza ditore, gradualisht mi dalë kërkesave. Kërkesat janë shumëta. Ligji pagave ju e thatë është adresu edhe nga gjykata. Normal, në gjithë që punojmë, nuk kemi qenë knaqëm të zbritja e koeficienti dhe vitet e para, po janë ka shi edhe mundësive bugjetore këtu gjana, ndoshtas bashkë do të kemi aty në beteja që pagat për njërë që e meritojnë të ingrisin. E vetëmja, që ka për ju lusë,
për mos me kriju këtu ala trajshëm që dikush o këtu për e kunder. Ne gjithë jemi për. Sinqerisht vetëm, se një policë e kuptoj si o mjekë e terenit që delë në teren me veturat këqia mu i me ndërvite, shumë e kuptoj një policë. Plus jom epidemiologi që jenë vatër të infekcionit në pandemi, o do është me i epidemiologu. Edhe nuk e kanë pyt, a i ki uniformen ato, a i kanë shti. Pra ndaj, ju lus, veç mos të kryojmë këtu, ndarësi që diku shopër o sekundër, ne jemi me ju dëgju, e përfundoj, une këqeveria o me vepru. Këtu, do me thonë, edhe ne do të bëjmë shtytje, që gjitha kërkesat juja, vërtet se cila e ko arsue shmërin në njërën apo formën tjetër, që të adresohet, edhe që gjdo kërkes që është e realizush me shpejt të shkoj dhe në fund. Ato që jonë qështjet e ligjeve që edhe ato të adresojnë. Ne nuk po themi që keni arë me kërku diçka që s'ju takon ose nuk do ishte mirë të realizohet. Ekziston një vullnet, bile kure kuptojmë në thelb që e dhe të shëndetësia bashkë me bumat mire në mëshme. Që asë një polic mos me mbet pashërbim shëndetësor. Kjo është e rëndësishme. Që asë një polit, mos me vetë, mënyra, qysh ka me marat shërbim, duhet me qenë mënyra qysh është reale, jo mënyra, si me thonë, reklama, që nesër përfundojnë me shkputjet kontratës kur smuhet individi. Kjo nuk duhet me ndonë. Dutok me, parë se... Në palë... Vështë i përqizë. Po, vazhda. Dhe të zëqiri nëse mundë një shkurë. Enderuara, po, enderuara deputete, fillimisht, po më detyron të them diçka, shumë të sinqerë, se bënë disa herë lutje, thajë po ju lusë, po ju lusë. Neve, jo, dëgjam, jo, edhe me... Mone veç, jo, po du me thonë... Se nuk kam nevoj me lutë, kërka du me thonë njërën matë mirë. Jo, po njërën matë mirë të mënshme, dhe unë do të përgjizje njërën matë mirë të mënshme, me shumë respekt, me shumë respekt për se cilin nga deputetet këtu. Asë një herë, Sindikata e Policisë Kosovës, po e thamë me shumë përgjithsi, asë një herë nuk ka qenë endikuma, asë nuk ka kriju simpati për asë një subjekt politik në Republikën e Kosovës, në Kuvendin e Kosovës, asë një herë nuk ka marë direktiva asë prej partijës në pushtete, asë prej partijëve opozitare, sepse jemi të vendosur që Sindikatën e Policisë Kosovës dhe Policinë e Kosovës ta mbajmë apolitike, Sindikatën e Policisë Kosovës është apolitike. Asë një herë, me asë një kërkes që kemi adresuar dhe me asë një prononcim që kemi bërë para medjave, nuk kemi thonë se Sindikatën e Policisë Kosovës është kundër qeverisë. Gjdo herë, edhe sot po e them, Sindikatën e Policisë Kosovës qeverin e logaritë si partner për dialog social. Dhe, të pjesa e sigurimeve shëndetësore, lëvizje që unë e harrova ta them, po e them, është një marveshje bashkëpunimi në mes të shërbimit spitalor të klinikës universitare të Kosovës, e iniciuar nga menaxhmenti policor, e nënshkruar nga ministri Vitia dhe ministri Speçla, është për të përshëndetur. Lutem, dëgjam. Unë e po priti, urnoni, reflektoni, urnoni pyëtni, do më honë, nuk është bënë se na nuk dollim pa e thonë, ndërume, nuk jem ka flasë me tendencë, simpatia ime për juve, për se cilin deputet, veç e veç, është rafsh e barabart e njejtë, pa asë një dalim, asë për partijin pushtete, asë për partijin opozitare, për mu jeni gjithë barabart, për mu jeni gjithë të respektuashëm, prandaj, këtë, nëse po të thuë se gabova që e harrova, definitivisht e kam me vetë, do më pëta dëshmoj që e kam marë për një parasi. Dhe kjo është shërbim papagesh në së shëkuke për gjithë pjestarët e policisë Kosovës, është për të përshëndetur. Mirë po, të jemi të qartë, nuk e mbulon sigurimin shëndetësor dhe jetësor. E thamë, jeni mjekë e ndërume... Me jetësor, nuk të shëndetësor. Lutem, nuk e mbulon, po nuk është sigurim shëndetësor, nuk e mbulon sigurimin shëndetësor për arsye se, për ndërume deputete. Nuk e mbulon se ju jeni mjekë. Dhe nëse unë edhe se cili pjestari policisë Kosovës e bën një vizit, një kontrol në ambulantën në klinik, në cilin do klinik, dhe nuk është mbulimi barnave, barnat ka me të shkru, një kontrol është 4-5 euro, po dhe nëse është një egzaminim dërin 30 euro, unë e thash është për të respektuar, mirë po, barnat, minimumi 50 euro ka me t'i shkru barna në një recept apo 100 euro dhe nuk mbulohen. Po, realizohen ndërume, për shkak se ne, jo, vetëm të marrë një shembull, ju lutem,
ju lutem atëherë nëse nëse mund vetëm ta sqaroj pse u luhan. Na kemi familjar në institucione private. Kemi familjarë që mbuluhet, mbuluhet deri në 80%, mirë po nuk e mbulon, e nderuar nuk e mbulon. Ligji për sigurimin shëndetësor e kemi diskutuar dhe në një takim, në një trojes bashkë, e kemi diskutuar, nuk ka ecë. A kemi në bot një shtetë cilin do nga ju deputetit ma thoni që e ka institucione e sigurisë apo konkretisht policinë pa sigurimin shëndetësor? Do që shkojmë në shtetit Afrikës, ose më do. Une nuk e di, po nëse ju e di një thumë nëse, po jem shumë kërështarë mi ditë që një polici pasigurum shëndetësor. Ka gjithë qytetarët e pasigurum. E këto duhet me... Jo, jo, e në qovë se i ka gjithë qytetarë aktualisht të pasigurum, policispja ofron një modalitet shtesë për te qytetarët. Është për të përshëndetur. Kjo është për të përshëndetur. Jo, të gjithë qytetarë. Jo, të gjithë qytetarë. Qytetarë që punojnë në dërmarë. Qytetarë që punojnë në dërmarë private kanë sigurim shëndetësor dhe jetësor. Dhe pikrisht është ajo arsyeja pse neve po na japin dorëheqje policia e Kosovës. Kemi dorëheqje jashtëzakonisht që unë po them po dëmtohemi si institucion. Ju me falni ju, nuk po duam të fajsoj juve. Vetëm ta sqaroj se të kam dëgjuar as sa kam ujt më të dëgjuar te mbulimi i shpenzimeve për smundje të rënda. E dim që nga pas lufta Ministria e Shëndetësisë mbulon shpenzimet për të gjithë qytetarët, jo vetëm për policinë e Kosovës, për të gjithë qytetarët me smundje të rënda, ato që nuk trajtohen në klinikat tona, shërim jashtë shteti dhe në këtë pjesë nuk më takon mua si kryetari sindikatës ta them, po një formë shumë e mirë për qytetarin, po kanë shkuë ndoshta miliarda euro deri me tani prej pas luftës për 24 vite, e që kanë mujtë me ndërtu spitali dhe klinika me aparaturën më moderne, e të bëhet shërimi këtu, e jo tipet mjete patu. Mirë, po a i ka qenë një sigurim, një organizim që nështa u dashtë më bo, për andaj mosë më takon si kryetari sindikatës. Mirë, po, sa i përket punës e ligjit, sa i përket shërbimeve, sa i përket mbulimit të shpenzimeve, kjo vlen për secilin qytetar, jo vetëm për policinë e Kosovës, dhe normal na në këtë pjesë jemi falënderues që edhe për policinë e Kosovës bëhet e njëjta, të gjithë ata që janë me smundje të rënda dhe ato smundje nuk trajtohen në klinikat e Republikës së Kosovës, trajtohen jashtë vendit dhe shpenzimet u mbulohen, dhe jo vetëm prej Ministrisë së Shëndetësisë, ne në kuadrin e policisë së Kosovës kemi edhe departamentin e shërbimeve shëndetësore që policëve që lëndohen në detyrë u paguhen shpenzimet 100% nga i fond. Dhe trajtimi i tyre bëhet me prioritet, është shumë e vërtet, është kontribut i departamentit të shërbimeve shëndetësore në kuadër të policisë dhe i Ministrisë së Shëndetësisë. Mirë po, jo çdo herë po mund të mbulohen të gjitha shpenzimet, se në momentin që ai po trajtohet më tutje, nuk ka një sigurim. Dhe ne si kërkese kemi pas si sindikat që të krijohet një fond për të gjitha ta që kanë mbetë me aftësi, me invaliditet përhershme, me aftësitë kufizuara. Kemi prej aty në rasteve që këtash mbi 4.700 raste lëndime gjatë kryerjes detyre zyrtare, kemi zyrtarë policuar që kanë mbetë me invaliditet të përhershme. Kanë mbetë në karrocë, kanë mbetë, domthonë nuk kanë mbetë, dhe nuk kemi një fond. Njëra ndër kërkesat që kanë rrjedhë mbas peticionit është edhe kjo, që të krijohet një fond për të gjithë ata që kanë mbetë me invaliditet përhershëm. Ata realisht e marrin një pagë prej policisë, as ka mundësi buxheti i policisë më i ndihmuar, për ndryshe nuk kanë për kujdesje shtetërore. Nuk është kjo vetëm në qeverisin e juaj. Nuk e di mos ma merrni për inati asnjëri, po flas ato që ndoshta u dashur më bëu edhe vitet e tjera. Dhe tash, ligjin e përmendit e ndërru me ligjin për sigurime shëndetësore. Okej, pas ka filluar që disa vite më herë, cilja do qeveri që ta bëj, do t'i bëj në derë vetë vetës, dhe unë mendoj që kjo është dashtë të ecë, tutje. Mirë po, sa i përket sigurimit shëndetësor, e kemi ligjin për shëndetësi, është e përmendit dhe më herët, njën e 04L125, njën e 36, të kështu. Kujdesi shëndetësor, në forcat e sigurisë Kosovës dhe në policinë e Kosovës. Kujdesi shëndetësor paragrafin e, në forcën e sigurisë Kosovës dhe në policinë e Kosovës, organizohet dhe funksionon si pjesë integrale e sistemit shëndetësor të vendit. Kujdesi shëndetësor nga paragrafin e, këti njeni, zbatohet në pajtim me aktin në ligjor të propozuar nga Ministria Forcës e Sigurisë Kosovës dhe Ministria Punës Branshme, miratuar nga qeveria. Prandaj, neve
Këj leq, unë mendoj që na kesh lejuë me bo për forcën e sigurisë, për njerëzit që e sigurojnë vendin, për njerëzit që e sigurojnë integritetin e këti vendi, rendin dhe qëtësin publike, të bëhej, do të duhej të bëhej edhe më herët. Do të duhej të bëhej për shkak të punëve specifike, për shkak të statistikave që i dhash edhe më herët. Prandaj, ne nuk kemi inatë ndaj askujt, neve vetëm për kërkojmë plotësim të kërkesave ato që ka jenë njerëz zakonisht të nevojshme. Dhe te puna e diskriminimit që e thash, unë e prapë po thëmë, ndihet, po ta marrë një shembul konkret. Në planet të ndryshme operative, kanë qëllue polec të njësive speciale dhe polec të patrullave që ju kanë bashkanëzit në asistencë. Ta marrëm shembul gjatë zgjedhjeve parlamentare, kur mbahen policia Kosovës në plan operativ të gjithë. Dhe tash, a është diskriminuese kur i shkon ushqimi pjestarit policisë që e ka të regullu me ushqimin, të dytë janë të njëjtën punë të krye, njënit të thecior në ushqimin të jeki në faltet se për ty nuk ka se nuk je pjesë e ushqimit. Ka ndodhë kjo në plan operative të ndryshme që jenë vëllafaqua dhe jenë takua njësit speciale, që lëndoj, nëse nuk e dini, po thëmë, janë 4-5 njësi që hyrë në kategorinë njësive speciale. Është njëse ija, është njëse oja, është një maja, është një mëtëja, është një nëshëja, do më hanë këto janë ato njësi dhe tash, kur një pjesë u bashkangjitët, përmendimin të emë kjo është diskriminuese, është edhe në aspektin logjik që një pjesë, sa do një numër i vogël, ta realizoj shujten, mos të realizohet shujta ne. Jemi duke e pritur kontratën kolektive shtetërore, cila, lutem, jo, është, na jemi të e prit ato se kemi pas edhe kontratë sektoriale nga vetë sindikata e policisë Kosovës. Pra ndaj, kjo është ajo që paknacit, policinë e Kosovës dhe kërkesa që i kemi e thate dhe ju falimderit shumë, që janë shumë reale dhe janë shumë legitime. Unë mendoj që të gjithë pjesëtarët e policisë Kosovës. Zotë Zeqiri, na duhet me përfu me diputeta Jana. Na falni se ndështë e zgjata, unë mërdova mos qarru nëse jemi qartë, në nëruar në deputete. E ndëruar a kryetarit, ndëruar antarët, ndëruar të praneshëm, ndëruar kryetarë, bashkë me kolegën e juaj në kryetarin, të ndëruar a media, është gjithë mund knatësit ju në dëgjoj, asë njëherë nuk e të prani, dhe ne kemi kohë ju në dëgjojmë. Këtë kemi dëshmu edhe me datën 3 tetor, kur ju kemi pritë, kur ju kemi ftu. Se pushteti sa është i gatshëm të ju takoj, mendoj që gjithë ata që në dëgjojnë, po edhe jo e dini, kanë kalu plot 6 muaj nga dërzimi i kësaj kërkese, dhe tek sot e kanë gjithë kohën ju taku. Kanë kalu 2 muaj, kur ne kemi caktu kohën që ju takojmë dhe kjo ka qenë me datën 3 tetor. Ne ju kemi ndëgju, ne i dim që ka keni për të thënë. Ne i dim me që ka përbalni ju, sepse kemi ngritë zërin për ju në kuvend. Ne kemi ftu seancë të jashtëzakonshme, po Zita nuk ka marrë pjesë me diskutu për ju. Në këtë komision kemi ardhë, po Zita nuk kanë gjithë kohë ardhë. Kemi marrë iniciativë për penzionin parakoshëm, po Zita nuk e ka votu. Pra, heqë s'po flasim për maherët, sepse në maherët nuk kemë pas nëvoj me ndëgju policinë, sepse qeverit e kaluara janë ato që kanë themelu policinë e Kosovës, janë ato qeverit që kanë siguru vesh në bathje, janë ato rjetë folë, si dhe kryo në merë fjallën, vesh mos më ndalë mu asë edhe një sekundë që janë të folë. Ti nuk je që dura për këtë komentarion? Janë ata që kanë pajis me vetura, pajis e tjera, do me thonë, për trajnime që ju kanë dashtë. Të gjitha që policia e ka deri sot, tregojnë që kanë qenë të vlerësum, që i kemë pagu, sepse kemi detyrim, se janë elitë e shoqërisë tonë, janë që ne duhet me i respektu edhe me i shpërbly për atë që farë kontribuojnë. Mirë po, qka ju keni marë deri sot, është që, për shembull, sigurimin shëndësor, a u falë për një vendim që e ka marë. Marë sigurimin shëndësor ka qenë premtim elektoral i Albin Kurtit, ju vetëm për ju, gjithë qytetarët e këtij vendi. Ku jemi sot, asnjë premtim elektoral që e ka japë deri sot ky kryeministër, asnjë premtim elektoral nuk e ka zbatu. Për kundrazi, ju keni marë në nçmim nga kjo qeveri. Për kundrazi jeni përbuz në çdo postim që e kanë bërë, keni pas vetëm postime në Facebook. Duke thënë kudo që isheni policin, thuju faleminderit edhe kapi për qofës. Qeni marë ju miftjoqme, ju ka për qofë kërkosh? Jeni miftjoqme, ju jep atë qëfar ju takon me leqë dhe asgjë më shumë se aqë.
që policia është neutrale, pumre, që e mbrojtje e afërt që e ka rujt Hashimin, që e ka rujt Ramushin, që e ka rujt Isa Mustafën, që e ka rujt Fatmir Sidion, që Albini ka qujt Majmon, që ja ka nëzirë synin, që ai polici njëjtë është që ja mbron shpinën Albinit edhe rumë gjipat zi kur hyp. Do me thonë, që kjo është Albin Kurti, konkretisht, mu më intereson me ditë, sepse çka do që flasim sot, ishin i çfarë sjellje ka ndaj ju dhe ndaj ne, ishin i çfarë respekti ka ndaj qytetarit që na ndëgjon. Mu sot më intereson me ditë konkretisht. Hiç nuk po shkoj më herët, mu po më intereson nga Bojnska, pra nga dita kur ka ndodhë sulmin e Bojnsk, ku ju edhe njëherë keni dëshmu që ju jeni elita ju, ju jeni ata cilët në mbroni ne. Mu më intereson me ditë. Cili është dallimi prej ditës kur Albin Kurti është ardhur kryeministër deri më sot? Çfarë përfitime keni marrë dhe çfarë nënçmime keni marrë nga kjo qeveri? Boll më me fjalë, boll më me forca. Njerëz dojnë vendime konkrete që i prek jetën e tyre, që i prek profesionalizmin e tyre dhe të këfundit më që vlerësohen, që a ju zakon me leqë, të të me marrë. Kush po donë për juve veç me jam përgjigje deputetës, më sa ne imë. Për pyqet konkrete të duda, nështë ta këta, po nuk mundem pa ja dërstu njësa që është jetë lutëm, se... A jo, ala, zakonisht, në se cilën bledjet komisionit, edhe i gju një muri ofendimësh, edhe asë një herë nuk fokusohet të tema, kur gjë përmbajtësore nuk ndirët prej asoj se... Arjet, kur gjë nuk kërkova prej te, asë analiz, të lutëm, mosu mundo me bu e mërë të umirë me mu, të lutëm, zepet, unë e du me ndëgju nga sindikata, të lutëm. Që për respekt, këqërës me qëfar gjuhet drejtojsh, kolegës në kuvali, për ata që se dina është në dole gojë, dhe më thonë me kjo është nivel i respekti dhe konsideratës, jo, po e vrylli një herë, nëse do me bo analizë dhe diskutim për realizimin e premtimeve që Zoj, ju lutem, na e nga mëse të hapur, të lutem, të lutem, këtu i kikë kërkesa konkrete, fol me sindikatën e cilën, që ty duka dorës 6 muj me indegju me ardhë këtu, sot, Vlerësoja u kohën, të lutem kohën e tyre vlerësoj. Kurse për ty sot për shkak të rëndësisë që e kanë kërkesat, do t'i neglizhoj komentet e tua si pa bazë edhe si gjithmonë me tendenca. Oj Zoj, kërkur s'folim më me ty, kurse s'pata me ty, as koment për ty s'pata. Respekto kohën e njerëzve që kanë ardhur me ato me neve ti. Faleminderit shumë për kohën që keni dhënë me neve. Po më vjen keq komunikimi ju, për arsye se ne jemi zyrtar policor dhe me të thonë drejten, na juve kemi zgjedhë për me ishu të qeshtë më përpora të gjithve bashkë, sepse na jemi ata që ju jeni këtu, se nuk kemi mujtë tonë bërë në parlament për e nërë 120 pjurë. Po për aty në 120 dhe i nejemi që ju kemi zgjedhë, ju kemi dërgu aty, mi regullu edhe qeshtën e policisë edhe qeshtët gjithva sferëve dhe gjitha aspektet. Si polici përshijet edhe dalimi këtu se na si polici për me të vërtet jemi keqë. Nuk jemi kesh në këto tri vitet e fundit, se vishë po bëmë vishë të tri vitet e fundit, po prej themelimit kemi posë vështërsit, ndryshme po, sa i përket kushteve, gjithë herë policia ka kërku kushte, edhe menajmenti, edhe ministrat, edhe dhonë, po nuk kanë gjithë një gjithë përbasht, edhe ju të zgjellë e tonë, me dollë edhe me regullu qeshtet edhe problemet që i ka policia Kosovës. Logoret një njës një për vetit, ju si deputet, me pogën e juve, qëfarë vështërsi i keni, dhe më thonë, me kalu këtë pjesë e kësoj vështërsie që nga ka orë dhe që mi kemë të probleme. Lena, policia mërë një pokë 500 euro. Ju më siguri një tri herë matë mollë si turën e keni pokë. Ta shtë tri herë ma mollë si neve, neve me 500 euro në pëmuj mi adolë absolut as eksistencen familjore me siguru. I kemi posë dhe disa beneficione, për shumë, si ka qenë rëzikë shmëria, edhe aja është ullë. është ullë, pa drejtësisht, menojmë që më këthy prapë aty. Ku është tonë? Sigurimi shëndetësor, e tha edhe depotetja, edhe gjithë, e tha që nuk është sigurimi shëndetësor, ka plët kompani, private, edhe shtollat, ka shve që i kanë posë sigurimin e shtollës edhe baktive që i kanë aty, dhe më nëthonë, policia Kosovës nuk ka sigurimin. Policia Kosovës, unë të më fokusu në 4 qeshtje pak ma esenciale, edhe që duhet gjithëshysh me nëjë që duhet një më bo bashkë, edhe më suposë kësi ndasi kur të vjenë punë në te siguria e vendit. Sepse pas sigurin e vendit, as shteti nuk egziston, edhe të e posë parasysh as ju nuk mundi, as na nuk mundi me egzistu, nëse një polici nuk është e fortë profesionale, e pa korruptume edhe me ashtë punë që e bonë policia Kosovës, edhe kurë pandashme, zdoherë në kryrë dëtyrës, 24-7, me këtë pokë që e kemi.
ne nuk do të ndolim asnjëherë kërkesat tona, pavarësisht. Edhe pse ndoshta ne ona kam marr rrugë të mirë për të moralizuar, për shembull që shke ky madhësha me ministrinë e shëndetësisë për policë më trajtu. Është e mirë se ordë për policinë e Kosovës, por nuk është sigurim shëndetësor. Prapse prap. Unë nuk isha pas shef me pas kësin dasi te ju, po kisha pas shef me kon të gjithë bashkë. Unë i kum po iniciativat, i kum po iniciativat parlament që merret iniciativë për shembull për penzionim policit me në moshën 55 vjet. Po ku kanë çata njerëz, si çata janë që para kësaj iniciative nuk e morën ose pak më herët. Këtu mu më jep me kuptu se nuk di qësh, po nëse është një beneficion për juve, 120 deputet me ju tonë prapë për jeni bashkë. Nëse kini me ndërmonë të shka për juve me ndresh jetën e juve, ose me ndresh të shka lidhje me aktivitetet e juve në parlament, po jeni bashkë, dërsa për një qështje që janë shumë ndishme për policinë e Kosovës, nuk boni bashkë. Ju kësha lukë që të boni bashkë, të regulloni këto qështje, sepse policia është keqë. Ne jemi 24 orë, dhe më thonë, detyra. Te poga, që e kemi përmenë shumë herë poga, jo poga 13, jo një pogë, në ozimin administrativ ka qenë e para pome, si është një akt në ligjur i regullum, këtu po du me dorë për arsye se kanë fillu që të hynë durët edhe në për akte në ligjur në policinë e Kosovës që është shumë shqetsuse. Onë shqetsuse sepse aty e kanë qenë atë dy pikat përfshime, ka qenë shujta ditore, një pogë në fund vetë si shpërblim për performansën e mirë që ka posë policinë. Por nuk është aja si shpërblim. Policia Kosovës për 9-13 cikle ka 4 javë. Për arsye të bolimit të rejni, sepse tjera nuk kanë, po policia e hovë. Aja të pogë i takonë, sepse aja për 9 për shatë pogë, nuk është që pifollet aja pogë. E ka thonë të edhe vendimi i gjykatës supreme, mendimi juridik, se kjo i takonë policisë, kur i ka morë i ka... Edhe aty ka ndërhyjtë, me thonë ozime në administrativ 03-02-23, në pike në 1-29, në dy prej pika vjen hekë që është pa drejtësisht. Na kemi mendu se ju, si deputet, edhe qeveria ju, munduat me bëti shka mirë, ju me hekë edhe diçka shka është, me hekë për aty. Atëherë, ju shalu, jam zoni 9.000 policëve, së kurse ju që jeni 120, kretë populatë të Kosovës, jam zoni i tyne, ata më ka ndërgu mu këtu, për mjë thonë, ju lutna, rregulloni çdo çështje, mos ketë ndasi bele me institucionin shtetëror si çështë siguria e policit. Ne ju ka bëni rrugë, ju më thonë edhe herën e kaluame, këqyrë në cila pjesë e shoqënisë është më diskriminuar me këtu. Shihni policë rrugës të prit, po ai nëse të kesh pas e kesh pas një pagë dinituese, e kesh pas një të mirë materiale që përshtaton se punon me dërgut e familjeve vet, ai nuk e shprit komunikacionisht. Po ju kështë regullu e kështë regullu vetë se i shku me veturët vetën edhe nuk e shfri. Këshur një fmi të polizve, këshur një poliz, e thome përgjësit pëllot o shoshnia ma shtresa, nështë ta ma avarë një këtë vetë. Këshur një fmi në ti nuk shkon bashkë si fmi të tjerëve, edhe nëse përnën privat, dikush një rogë, e këtë 8-900 eurë, përnën edhe shoshnë, o është ma mirë si polizë. Ne jemi me qitu, po punën që jemi ka krymë, me pëllot përgjësi, të mbikëshur për shumë institucionet tjera, ne mbikëshurëme, prej inspektoriatit policisë, prej shefit drimit, prej komandantit stacionit, prej drejtorit përgjithshëm, prej gjykatave, plus për çfarë poge, për pogë as me mujt me ndërtuar. Një pogë 500 euro nuk është vetë Kosovë, më kur gjon, ju e dini më mirë se unë, sepse vetë delni pleni e zhvilloni. Policia është çdo vend. Një u sjell se atje një gjyp me kup, domethënë e thirrin mas pore policinë. Ju kësha lutë që disa të qeshtje, më bu bashkë edhe mi regullu për arsye se shujta ditore ka qenë e parapome në zim administrativ edhe kem mendu që aja bilin të akartë. Kërku në buët në kohë me punu pa bu. Edhe pse thëmë diskriminuëm vetën policia Kosovës, doshta me plëcu pak deputetën, për arsye se gjykata e merë shujten, mjekët e morri shujten, arsimtarët e morri, një mënyrë apo mënyrën tjetër e fitojnë, e kanë fitu prapë, e kanë fitu. Veç ta përfundoj fjallën edhe ta përfundoj fjallën edhe të një, nëse ka për dikon shujt dhe tjetër dhe për neve, nëse s'ka për kërkon është punat e. Po, policia Kosovës, a është keqë, është keqë. Unë i drona dhe tuta një punë që 3 qenorë në policinë e Kosovës kanë me gjithë ma mirë edhe nuk ka me konë një siguri, tamon e mirë dhe nuk ka me shku polisi me qefë të punë. Unë
rrezikshmëria, që thotë uni shumë deputetët në parlament kanë thonë se rrezikshmëria nuk jo vjek porja, por rrezikshmëria jo vjek pajisje. Binduni, bimi ti çfarë dush pajisje, dush ti bimi mu sot, kur ta në 7 ora në mëngjes punë, nëse s'kom pos te familja jem, mi a dhon djalit me shku në shkollë 2 euro, 3 euro e ka lip mësuesja për një diçka, ne unë nuk kam me pos fokusin më mbrojt me ato pajisje. Unë kam me pos fokusin te fëmia jam atje se s'kam ujt mja kriju jetën mirë. Ne jemi familjar. Nuk kam më kolec që është i vetëm, po ka rrol që janë vetëm, edhe me çfarë rrok 500 euro mundet mja dorë gjithë syr. Po për listë kanë familje, kanë fëmijë në fakultet, kanë shtëpi, do të më pagu rrymë, do të më pagu tatim. Vesh nisni prej vetvetit, çon unë mëngjes. Edhe mendoni me pagën e ju që shini ka ja delni, edhe mendoni për policin, ju luta, për që ata që pishinin rrugë, për që ata që pësigurojnë notën, fëmijën e ju, fëmijën e vetë, gjitha, mendoni edhe bëni diçka, është momenti fundit për ju lusë që me bu diçka bashkarisht, nuk kom qef me pagë si ndasi, nuk kom qef që policia të përdurët në tabure të partive politike, jo unë këmbo, jo s'këmbo, po shihet, që nuk kovon kërkush kur gjonë të e mistash. Në partnerë social nuk kemë të dikon tjetë përveç qeverinë në Republikës Kosovës, ministrë e punët mërëshme. Kemi fillu në dialogë social, nuk kemë menor dialogën social. Oshtë të napret, oshtë bashkëpunus me leve, sa mundet me realizu jini ju, prapë, se edhe ministrë e punët mërëshme du të mi prunë parlament, jo për i notë personale, nëse vjen një ligjë mirë, e bën kja deputete, ose bëna e propozën një një grupë politik, mos me votu tjetëri grupë politik, sepse ta nuk bon me votu për i noti, ma të pojnë e politik. Binduni se është fillu, ka fillu një vedije edhe një aktivizim qytetor, që të gjithë kemi punu tash edhe për veti. Ndështa, jem të menu se nështa që ke përbërë parlamentore edhe që ke deputet, antore i familjes tem, ose pëshi, ose dikush, që e kom votu, po që ka boni, une talash votën e besimin, ti me boni listë mirë për mu, une shënë parlament ato, që e bjen një propozim, edhe kur akon, kur ka posë qeverinë vetë, o shprun 20 hera e propozim, edhe nuk ka votu, ka thoi e presë, më dhe pak, jo nuk e kriju kushtet, jo s'kopore, jo kopore. Nëse nisëm me thonë, zdo herë, nuk kohë, për me nuk kemi posë. Edhe njëherë, ju lësë që mos bëni aktivitete e kauza politike në dëmë policisë Kosovës, mos i fot një durët edhe në qeshtje sigurisë, sepse ne jemi për të gjithë këtu, ju jeni deputet, ministra, pamvarsisht, e ka nërë deputetën, ja kanë dhe otiket, a pet njëse kanë mja dhe otiket, edhe ty kanë më të dhe otiket, sepse ne jemi me zbatu ligjë. Mos ju jetë po atërin neve. Na jemi... Falendiri shumë. Deputetë Jariana ka pasë të Falëndirit shumë, të gjitha këtu janë informata mjaft vlefshme që se cilin nga ne duhet i ketë parasyshe, po sa qërështë pozita. Po vendimet për mirëqenjen e policisë dhe për vlerësimin me ja patë që ju e meritoni, është komplet në dorë të ministrit. Pra ne si deputat mund të ofrojmë iniciativa me projekt ligje si që kemi bërë si Parti Demokratike për pensionim parakoshëm, po nuk mundem ne në asnjë mënyrë me i detyru deputet e pozitës me ngridorën, sepse kur nuk dojnë, ta nuk marim pjesë asë dhe me ju ndëgjunë seancë, e le më me marë pjesë në vendime të tila, si me ndjerë ligjet të veçanta. Qka me interesën me ditë, përgjigje janë dhe nuk mora, cilë është dalimin që ju si polisë e kene, ja kene ndonjë vendim që është marë në të mirën e ju, ja kene ndonjë takem që ju ka pritet, ju ka prëmtu, Zoti Kurti edhe sot jetoni shumë më mirë, falë ati takime dhe ati vendime. Tjetër sa në që më intereson është, sa polis kanë dhe ndërheqje deri më sot? Jo nga dita e partë, sepse i kemi shifrat që janë në peticionin që keni dërzu, po më intereson me ditë, sa polis kanë njep ndërheqje nga dita kër është bërë liberalizimi, sepse dim që në FSK është një numëri konsiderushëm, mjaf shqetsus, më intereson me ditë në polici cilë është numëri. Saj për këtë ndërheqje vëllënëtarë në policitë Kosovës, ne si sindikate kemi ngritë këtë qështë i disa herë, edhe gjatë takimeve që i kemi pas me qeveritartë dhe për mes medjave që të gjitha ta që përjapin dorëheqje vëllënëtare po e dëmtojnë vetë institucion e sigurisë, për shkak se të gjithë janë profesionistë të dëshmuar me punë dhe ku do të nashëm kjo. Dhe kemi thonë gjdo herë që e vetëme ose parandalimi vetëm për dorëheqje është plëcimi kushtet dhe mirëqenjes në policinë e Kosovës, dikush mund këtë është bërë kjo. Për këtë vetë, nuk kemi ndonjë shifër statistikë sakt, po kemi dikon rreth 10 pjestarë, do më thonë
deri me tani, është fjala për muajin janar, për muajin janar, po, dhe unë vetëm sa për kurreshtje se pse shumica zyrtare policore japin dorëheqje, unë kam një dorëheqje, që është dorëheqje tamam originale deklaratë e policisë që ka dhënë dorëheqje para disa ditëve, dhe unë vetëm e kam shkruar këtu mi lexu tekstin që çka thot në tekst. Dhe të unë zyrtare policore, s'pja përmend jam në përmes këtij raporti i njëjtë se kam parasikur kërkesën për dorëheqje nga puna të cilën e ushtroi tani si zyrtar policor në ekipën reaguese. Arsyet për këtë dorëheqje janë të shumta, e disa nga ato janë: paga jo e dinitetshme, shtesat policore, rrezikshmëria e vlerësuar në mënyrë jo korrekte, sigurimi shëndetësor dhe jetësor, udhëtimi 100 km vajtje ardhje në vendin e punës, mos pajisja me uniforma, procesi i avancimit e shumë arsye të tjera të ngjashme me këtu. Unë dua që punën ta përfundoj me datën 30.01.2024, pasi që të kemë përfunduar të gjitha procedurat policore, me respekt zyrtari policor që e thot emrin mbi emrin, por është deklarata originale që e kam kopjen e deklaratës tina. Dhe pse është dhimbshme kjo? Një zyrtar policor që unë pe i kurreshtjes pja tham, është data e lindjes ti është 16.1998, një djalë shumë i ri, që tamani ka kryer të gjitha trajnimet dhe është kompletuar për mi shërbyer vendit, detyrohet me lëshu punën për shkak të këtyre kushteve. Unë e përmend edhe më herët, jo vetë shujtën, edhe shtesa për rrezikshmëri, edhe vajtje ardhi, udhëtimi, 100 km në ditë me veturë private, një zyrtar policor, 100 km është minimumi 10 euro, dhe 22 ditë janë 220 euro. Dhe shpenzimet ditëtorit, një zyrtari policor, që nëse edhe e pin duhanin, është minimumi 10 euro, janë edhe 220 euro, janë 440 euro, e që paga bazë e që ti zyrtarit policor është 5.9 herë 110 koeficienti, kur të logaritë që zbritjen e tatimit dhe të rusit, do më hanë nuk e arrin pagën 600 euro, dhe kjo është ajo që njerëzit po na ikun. Dorëheqjet janë të dëmshme për vetë vendin, për vetë institucionin, për vetë shtetarën e Kosovës. Prandaj, kjo, nëse nuk ndohë, ne përmirësimi këtyre kushteve, sepse dorëheqje nuk po japin vetëm jashtë vendit me migrua. Ata po e gjenë veten edhe këtu mbrenda për mbrenda në ndërmarjet private. Çka po i ofrohet në ndërmarjet private? Në momentin që në nënshkruan, po i ofrohet sigurimi shëndetësor. Në momentin që në nënshkruan pagën, po i llogaritet paga sa. Shpenzimet e udhëtimit e krejt po plotësohen kushte. Ose një shembull pak më konkret, neve shumicën e zyrtarëve policore kemi të kualifikuar me fakultet dhe ata që e kanë fakultetin juridik dhe po e kryjnë provimin e jurisprudencës, ki e dhjetra zyrtarë policorë që sot punojnë në avokaturë. Edhe po del, është e dhimshme kur të thetë unë po shkoj se prita mjaftë. Dhe, a jemi keq me në krahasim me institucionet e tjera, mirë po definitivisht, unë vetëm e nderu me deputete, e ke bo një pyetje që çka ka pas ndryshimet që ka ndohë në këtë legislatur, krimi i ligjit, krimi i ligjit pagave, që një farë forme kemi qenë pa ligjit pagave, është bo një ligjit pagave. Mosti him haka skujt, po du me qenë, shumë korrekt. Lutem, paga bazë është më mirë, paga bazë është më mirë. Paga bazë është, kemi rritje të pagës bazë, neve letë nashtohen beneficionet e tjera që i kemi pas, sepse kërkesat në peticion kanë qenë për këtu pjesën tjetër, shujta, udhëtimi, rrezikshmëria, sigurimi shëndetësor, jetësor, ligji për pensionim, e të tjera, do më hanë, jemi këtu në këtë pikë. Domthonë, kjo është ajo që është bërë një ndryshim. Zotri Zenqiri, e unë veç po duhu diçka, domthonë, mos me politizu shumë takimin, sepse na jemi shumë kjartë çka po doni. Domthonë, në takimin e fundit me ministri keni folë, që shumë e kuptova, me caktu disa prioriteta, dhe masa një me këto prioriteta, për shembo, Ministria Punë të Mbrëmshme, ose na, me fillu, domthonë, me ndryshu situatën, që rroga baza është ma mirë, do më thonë tash veç me plëcu me disa kërkesa, do më thonë prej peticionit. A mundin ju me caktu, për shembol, tri prioriteta ma e kryë, do më thonë ma rëndësishëm? Po,
Tash, edhe para neve, do më thonë, edhe para ministrit, sepse na, na e thirim edhe ministrit tu me juve, do më thonë, këto është takimi tash të zhvillojmë edhe. Do më thonë, me bisedu me tri prioriteta cili është ma, me cili me ndoni se ju mundeni me bo një hap pozitiv, edhe për jetë, edhe për ndërheqje, edhe për çdo gjë. Po, po vetëm, jo, vetëm... Tash, shka kemi bo, kemi bo, deri tash, kur gjo nuk kemi bo, po hajde këtë vit bile pak një hap me bo, po. Po, jo, une, tash kemi kuptu se... Unë e menoj kështu se edhe me ministrin, kur kemi qenë në takim, e kemi pos kuatër për prioritetet që kemi thonë, mi gjitha, gjitha kërkesat janë legjitime edhe janë prapome, edhe me ligje edhe me uzime administrative të prapome, të na për prioritetet ka qenë shujta ditore, që nuk ka diçka ma elementare që me pos buk, polici, me honrë, që atë detyres. Okay. Neve në nëzën puna gjithësysh, jemi 2-13 orë, 24 orë në punë, nëse se kemi edhe qatë shujtë qka. Pi prioritetet, mos të diskriminuam, po të marrin policia Kosovë të gjithë shujtë dituar. Së veç me ndërprektu, sa është shujtja? Sa kështon shujtja? Nuk ka, që mi më caktun për ata dhe gjikota nuk ka mujt me vlerësu kërë kemi që London, nuk ka që mi më caktun, mishka qenë në zimë administrativ që thashtë edhe maherët, ka ndërhy dikush, i ka fut durt edhe në këto ozime administrative, edhe ka hek ato për ozimit administrativ në fund këti vitit, 2023, në nëntur. Do më thënë, ka qenë tash nuk është. Ka qenë nuk është. Kultur që dhe se pas 4 vetorë me vite. Po ga, po, 4 vetorë. Për vit. E po agë specialisti dhe vite 630. Mandatin e komarë si deputete, me pagën specialiste, me magistratur, 630 euro, deri në 10 vjetë, prej 270. Vesh një krasim, kërë e këmë pas mandatin vitin 2004-2007 si deputete, paga e deputetit, më besoni mundeni me vrejt, ka qene njëtë si paga sot e deputetit. Qatë të kam rritë. Si mjekë specialiste, jam rikësy 2007-ën në pagën 279 euro. Si specialiste, nga paga e deputetit sasën. Disa vite 279, maksimumi se specialiste në sektor publik e kom arrit 630 euro, as rrezikshmëri epidemiologi mjekë e terenit, as një cen, kush në spitale o kanë kujdestari, ne s'kem pas. Tjetra, jo veç krasimin, une, do me thunë 630, edhe kur jo mbu tash deputete, herën e fundit, jo marrë me pagën 630 euro. Për herë të parë, mjekut ju ka ngrit paga me ligjin e pagës. Prej 630 euro e paga bazë. Dhe 20 euro ka qenë shujta. Kjo nuk du me krasu, me ju zhvle, se ne do da bëjmë, si shta kretarja, edhe ne do të bëjmë betejen dirin fund, që polici me pas je dinjetus dhe pagë dinjetus. Të ardhura, mirë po deshta, veç më ju tregu. Edhe një gjë, e përmendëm një polis 98, shqyqani, ne edhe sot ju obliguim mjek që jonë specializim. Spaku 5 vite për ato që shteti ka investu, se u tha, një sër trajnime është kryme, një sër, edhe ti me thonë, une pe braktisi me një herë, kjo nuk është e tolerushme. Një mjek sot kam e në shkru një kontrol për gjithë mjetët që shteti investan në shkollim specialistik 5 vite, për kundër që edhaj vetë nga familja e tjera, por mërë nga të shteti. Duhet këti shteti mja këtyr një periudve. 5 vjetë, dite, se në musaroni, më vërtet me gjithë respektin për polis, po këtu, në këtë komision ka nërë kategorit nërëshme, zjarë fiksa, i vinë, shumë herë mjekë, në përdojmë mjekë të terenit, ju minë dëgju, nuk jo në dalim prej juve, sepse dhe ata, ju nuk e keni një siguri, nuk rinë në zyre, polici dhe në teren, a i zdinë ku përfundon, une e kuptoj se njëtu mjeku i terenit. Ju, une, të rini, dhe që veqova, veq me përfundu po. Tash faro. Jo, veq, jo, une e përdu me konkretizu takimin, të lutna, a mundemi me vazhdu. Do me thonë, qmimi i shujtës nuk kemi. Nuk ka qenë. A keni propozu ju na i qmim? Po, policia Kosovës e këtë kontratër që e ka. Veç pak o këto është rëndësishëm, se na duhet me ditë përshka me luftu. Policia Kosovës që ka kontrat me një kompani që e furnizën me ushqim, ka shujt dikun për 3-8-10 deri në 8 euro. Në ditë? Po, varësisht, për cilës njësit dhe varësisht qëfar produkt i merë. Cilin produkt e merë, dhe më thonë, sepse edhe aty ka diskriminim. Edhe aty dikush e merë 3-8-10, dikush e merë 8. Edhe nuk mundeni me nivelizu. Jo, mundem me nivelizu, po është problemi që është i kanë para po ato. Kompetenca ku është? Është policisë, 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 është policis
Po është një farë marveshje që bëve policinë e Kosovës. Nuk e di. Adin, ti, vetëm ti dojmë kompetenca të kuptojnë përgjënësia cilë të institucion është që shka na po kërkojnë. Sak. Unë e di që marveshje e kujna është edhe kontratë kush ka bon nuk e di, po e di që e merë produktin, e merë ushim. E merë, mirë po, policia Kosovës bën marveshje me Ministrin e Punëve Branshme për këtë çështje. Ka mundësi që... Pra, është e rëndësishme që kjo çështje të adresohet fillimisht në strukturat menaxhëriale të policisë Kosovës, e sigurisht që edhe prej neve që policisë po mirë po marrveshjen e nënshkruar ministria punëtare. Po nuk është vetëm që mund të marr sot nga ministria. Zotri Zeqiri, domethënë edhe shujta edhe me nënvizu shujta është obligimi ministria të punë të branshme. Po, definitivisht po është marrveshja. Po është marrveshja, ama ministria është u vendos. Kto është pika e parë, shujta e dyta? E dyta është poga. Që na domethënë po është që kjo poga që shujta 13 nuk është poga 13. Ju thash edhe ma herët, duhet me duhet me definu këtë. Policia po nën 13 cikle ka 4 jo. Për arsye me mbulu terrenin. Nuk mundet me mbulu terrenin rresht policia dhe nuk policia nuk bën kujdestari, po bën drejt notës 22-6. Edhe për mbulu terrenin policia po nën për atë pokë. Nuk është që i jepet ose duhet më dhon policisë pokë shpërblim. Nuk është kamë, a? Më shumë se 40 orë në jo. Po, më shumë se 2. Po nën 173 orë. Po nuk paguhet. Deri tash nuk është pagu. Deri tash? Nuk është pagu, vetëm kemi fituar me gjykatë. Do të thotë gjykatë. Se cila orë? Kjo është rëndësishme me ditë. Poga, nuk është fituar me gjykatë. Ose kuptojnë Baderova. Qyre, për pika e dytë, paga 13, ju keni marrë vendimi pozitiv prej anën e gjukatës. Prej momentin, kur keni marrë, të lutë në veç me kuptu, me hapë të kërës, do më thënë, kur keni marrë vendimin e gjukatës, a ka ndryshu, do më thënë, vendimi gjukatës është obligative. Po. A o të respektu? Jo, së është të respektu. Kush është favor? Në favorin e policit, është, po së është të respektu prej... Nuk është të respektu... Nuk janë të jodhon porët. Nuk janë të jodhon porët. Nuk janë halos, s'kanë fillu. Një tetë vetë i kanë përfitu, pa më duket për ju të gjithë. Tetë vetë? Tetë vetë. Prap detyre e ministris. Vesh pak bre. Vetëm të qaroj, vetëm të qaroj. Pa di, për pagën e 13, bazë uzimit administrativ që është akt në ligjor, që nga vitin 2018 në ka taku paga e 13. Paga e 13 është paga e 13. Është paga e 13. Është me zhjeb administrativ shkruen që gjitha ta zyrtarë policorë që ka shakirë në performans të mirë. Katër prioritetet. Të lutë na edhe njëherë, na jemi si deputet, na tash para, une, Kërkova, katër prioriteta me se cili ju jeni të dalë para neve edhe para Ministri Punë të Branshme. E para është shujtje, e dytë është rroga 13. E treta është rruga. Rruga. Në asigurohet. Okay. Në asigurohet. Transporti. Do më thonë, transport, deri tash, 100 km, qësh, shka është të 100? Nuk është këmë penzu transporti, deri tash. Hiq, do më thonë, nese policë është Prizrenit, nese punon në Prishtin, rruga o shpenzimi i policë. I policit, po me qatë pak. Me qatë pak. Edhe e katra, dhe që mendoj une, është ligji i penzionimit policëve me moshën 55 vjetë. Shka du me thonë këtu? Ligji për jo, i para koshë, nuk është, ligji për penzionim policëve me moshën 55 vjetë. Sukur që e ka, dhe me thonë feseke. Unë, ne sa kem dëgju, që është e papranushme për policinë e Kosovës, do të futum në ligjin li skemat penzionale. Ju kisha lutë juve si deputet, që policia Kosovës edhe si institucion edhe policia e Kosovës nuk e pranojnë asesi që ne mos ta kemi një ligj me mbi pensionimin e 55 vjeç në moshën për arsye se dojmë pas ose si të FSK-s ose ngjashëm si FSK-s. Për arsye se nëse ne si polic i bojmë 24 vjet punë ose 30 vjet punë me 55 vjet dalëm në ligjin mbi skemat pensionale barabart me të gjitha institucionet tjera, ne jemi dëmtuar dy herë. Diskriminim dy herë. Një herë që me 55 vjet po dalim në pension, edhe po na mohohet drejta e punës, edhe e dyta po dalim me një pagë sosht pagë ajo apo domethënë me një pagë minimale që është e papranueshme. Domethënë është diskriminim. Ligji mbi skemat pensionale po mendohet që më fut aty edhe policia e Kosovës në moshën 55 vjet. Është e papranueshme për policinë e Kosovës. Ne kemi kërkuar edhe kemi bërë edhe ligj
edhe ka pas ligje edhe në parlament që janë propozuar që të shkon policia e Kosovës në moshën 55 vjet, po të shkon me një pension dinitetshëm. Ju të shkon me 55 vjet diskriminohet edhe me punë, edhe me pagë. Kjo është e papranueshme për neve. Nderuara deputete kërkoj ta në asnjë formë. Neve kemi të organizuar transportin në dy drejtime. Kemi të organizuar për Podijev dhe për Mitrovicë me transport me autobusat të policisë. E që shumicën e kohës ata janë në defekt, sepse janë të amortizuar dhe shumicën e kohës nuk funksionojnë as ata. Mirë po është kjo e rregulluar brenda për brenda në ato dy relacione. Mirë po jo edhe në relacionet tjera. Po, është e rregulluar, po nuk funksionon. Pse? Po, e nderuar. Po, nuk ka. Jo, nuk është vullnet, po pëm duket ka pas ma shumë policë që kanë ullëtur që ato dy, prej atyre dy komunave, dhe kjo është vendosë si prioritet. Tani më, duhet për të gjithë, nëse jeni të rregullu uzetim, lutem, është shumë vërtet që kjo duhet për të gjithë. Kjo duhet për gjithë. Jo vetëm do është të vëtë sharu. Mos të mbesim borç se është mirë po. Neve gjatë kohës e pandemis i kemi pas diko 24 projekte që i kanë paskalu të gjitha procedurat e tenderimit. Ndodhi pandemia, ndodhi kë organi shqyrtuos i prokurimit që për një vit nuk funksionoj dhe u grumbulluan shumë dhe ato projekte që kanë qenë të kalume me gjitha procedurat, ma nejtë disa e në të impiken zero, disa janë mundu me u përmirësu dhe kemi bet kesh në shumë qështje edhe se ka pas, kanë qenë të ndere dhe automijet e minibusa më blej, kanë qenë të ndere dhe disa objekte më ndërtu, kanë qenë të ndere e që disa të ndere po zhagitën tash kjo pune prokurimit definitivisht të më thonë për policin do të duhet ishte prioritet se neve shpesh kemi mbet pa uniforma, shkaku i prokurimit. Kemi mbet pa pjesarë të policisë, zyrtarë policorë që punojnë në roba civile. Jënë ata që nuk duhet të identifikohen hetimet, krimet e rana e to, se 6 vite nuk marrin ato uniformen civile. Mandej, kena mbet kesh për shkak të zhagitjes e këtyre të ndereve. Dhe vetëm edhe një sqarim, zyrën kryetare, sa i përket punës prioriteteve, ne i thamë në kryetari disa prityne, ne do të mbajmë takimin me ministrin dhe do të dakordohemi cilja do që qeveria thotë është këtë mund të kryim edhe ne do të pranojmë, po të fillojmë me realizimin e kërkesave. Prioritetet tona janë ato, definitivisht, është shumë më rëndësi ligji për pensionim moshën 55 vjeqare, nuk jemi duke biseduar për legjë të parakoshëm, legjë në moshën 55 vjeqare, shumica e shteteve në rajon nuk e kanë, nuk punojnë, nuk dëmëhanë policia dhe në moshën 65 vjeqare, e kanë të reguluar këtë qështje dhe dihet vetë faktin që mosha mesatare policis ka rritë një moshë pajage të vjetruar për kundër profesionalizmi që ka dhe definitivisht kjo është jashtëzakonisht të nevojshme dhe një penzion. Një draft legjë, një legjë që ka qenë i hartuar që më herën për pensionim policisë në moshën 55 vjeqare është i ngjajshëm me PSK-s dhe aty mund të kemi vetëm disa përmirësime të lehta dhe i njëjti duhet të adresohet në kuvend. Ky ligj ka qenë premtim i elektoral i çdo subjekti politik në fushatat zgjedhore. Prandaj ta realizojnë definitivisht cila do qeveri që ta bëjë këtë, do t'i bëjë ndërë dhe vetës. Faleminderit. Deputeti Arjeta. Mirë kryetare, i ndruar kryetari sindikatës nën kryetar, kërkoj falje që u dashnë ju drejtu pa prezentimin formale dhe përshëndetje formale, mirë po vërtit nga njëherë disa qështje, po du të mi thonë jo për faktin që na nuk mund përmbahemi, sepse na jemi gjithë njerës drejtur të shkollum me aftësive të përmbajse që në tërshme, mirë po vërtit për hirtë opinionit publik, disa gjëra duhet përsëritën, që të mos mendojmë se jeta ka fillu dje, e na sot prej qëllit i kemi këto probleme, e sot për balafaqojme me tu. Lirë të korekcis, unë i kam ledzu me vëmendje të shtu me kërkesat, edhe më vëri shumë për shtypje një element që e përmendet në fjallin tuaj, lidhur me një fond për personat të cilet kanë invaliditet të përhershëm, pasoj e punës ose e rezultatit me ndonjë aksion ose balafaqim të drejt për drejt në punë. Konsideroj që kjo është një çështje ndaj të cilës duhet këtë vëmendje të shtuar edhe besoj që po vjen shumë mirë që e keni ngritë në takim me ministrin, po edhe ne si komision mirëmi me këtu kategori dhe kemi me rëndësi
që t'u ofrohet mbështetje nevojshme shtetërore këtyre kategorive. Prandaj e vlerësoj si të nevojshme në këtë drejtim. Ne nuk jemi të fushës, shumica jemi nga shëndetësia ose arsimi, mirë po nga çka kemi parë në rrjetet sociale, pasi që e përcjellim edhe punën tuaj, po edhe të ministrive. Në fakt, kemi parë një sër aktivitetës që besoj që janë të rëndësishme dhe duhet përmendën, qoftë tek fakti që të policia e Kosovës ka pas përmirësim në pajisje, ka pas përmirësim në mjetet të cilat i ndihmojnë në realizim të detyrave të punës, janë ndërmarrë një sër investimesh në aspektin e stacioneve dhe vendodhjeve, janë blerë një sër pajisjesh të cilat i ndihmojnë policisë në realizimin e operacioneve. Ju përmendët me shumë të drejtë OSHP-n edhe procesin e prokurimit, të cilat vërtet nganjëherë jo vetëm te policia po shkaktojnë telashe dhe vënesa, të cilat do të ishte mirë maksimalisht të neutralizohen. Edhe një çështje tjetër konsideroj që është shumë e rëndësishme fakti që policia ka liri të plotë të veprimit, pra vepron tërësisht e pavarur edhe realizon misionin për çka është e tirur, të mbrojë ligjin dhe të shtrijë suverenitetin cep me cep. Në këtë drejtim konsideroj që ne si Komision për Drejtat Njeriut unë përmundohemi t'i kuptoj më drejt shqetësimet e juaja, më sakt në cilat institucione duhet të drejtohemi që mund edhe ne ta ngrisim zërin për këto shqetësime, sepse si që tha edhe doktoresha, vërtet ne i konsiderojmë kërkesa legjitime dhe është edhe jona, është përgjegjësi edhe jona që të mund të kërkojmë realizim të tyre. Më gëzon po ashtu fakti që unë i kam parë edhe takimet që i keni pas, po fakti që ju po e ripërsëriti që keni një dialog të vazhdueshëm me ministrinë, edhe ajo definitivja që e përmendët, pra nëse një ligj vjen në kuvend dhe nuk e merë mbështetjen tonë, atëherë ai nuk kalon. Kështu që kjo është një thirrje vërtet për deputetët e kuvendit që kudo që kemi diçka që la ndihmon në përmirësimin e secilës kategori, që ta mbështesim të gjithë pasin tallë. Faleminderit. Marigona. Po, jo, Marigona, po, jo, më shumë e konstatim. Faleminderit kryetare, të nderuar përfaqësues të sindikatës së policisë së Kosovës, të nderuar pranishëm, të nderuara media. Ne me datën 18/2023 është nënshkruar peticioni prej pjesëtarëve të policisë së Kosovës, prej 9008 pjesëtarëve të policisë së Kosovës, kemi pranuar një peticion me 5623 nënshkrime në Komisionin për të drejtat e njerëzit, si peticion për të shqyrtuar dhe për të trajtuar kërkesat e pjesëtarëve të policisë së Kosovës. Këta pjesëtarë të policisë Kosovës, të cilët e kanë nënshkru këtë peticion, i cili ka ardhur në Komisionin për të drejtat e njerëzit, kanë qenë të pakënaqur me ligjin e ri të pakët, duke përfshi shtesat për rrezikshmërinë e punës, shtesat për punë të veçantë, klasifikimin e koeficientit, zbritja e përbuese të punës nga 0.5 në 0.25 për 15 vitet e para, tre pagat përcjellëse për të pensionuarët si dëshuar ditore, shpërblimi për fund vit në vlerë të një pagë, sigurimi shëndetësor dhe jetësor dhe ligjit për pensionim e tjera. Domethënë, në bazë të këtyre 5623 nënshkrime, prej korrikut deri më tani, pse me datën 3/8/2023, vitin e kaluar, domethënë ne kemi bërë një mbledhje ku kanë qenë të pranishëm edhe deputetët e opozitës, përkatësh lëvizjes së vendosjes, dhe jemi pajtuar që me datën 3/8 ka qenë ditë e përshtatshme për ta, për të qenë pjesëmarrës në këtë mbledhje të komisionit dhe e kanë anashkaluar 5623 nënshkrime të pjesëtarëve të policisë së Kosovës. Kjo tregon se sa rëndësi kanë kërkesat e policisë së Kosovës për antarët e këtij komisioni të opozitës. Tash policia e Kosovës u flet sa kanë bërë më herët, çka kanë bërë tash, cilat janë të mirat dhe më të këqijat e qeverive të kaluara dhe qeverisë tashme. Unë po i them që policia e Kosovës as nuk është e lëvizjes vetëndosje, as nuk është e PDK-s, as nuk është e LDK-s, as e AK-s, është e vendit tonë. Se kur është pyetje siguria e vendit tonë, janë policët ata të cilët ne po pretendojmë me punën e tyre që po bëjnë zotet. Tash ne e përmendëm se cilat kanë qenë kërkesat e tyre për të trajtuar në komisionin tonë, cilat nuk kanë arritur me u trajtuar, ne vetëm e kemi dëgjuar në dëgjim publik nga deputetët e opozitës, kurse deputetët e opozitës nuk e kanë pa të rëndësishme për me armi dëgju kërkesat e sindikatës së policëve. Andaj sot, me që nga arrit një dialog social me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe një marrëveshje me Ministrinë e Shëndetësisë, do më thonë kanë gjetë një arsye për me qenë dhe për me i tregu ato lëmtata se qka pas kanë arrit Ministria e Punëve të Brendshme dhe Ministria e Shëndetësisë me Policinë e Kosovës. Unë mendoj që kur shtruhet pyetja se çka kemi bërë për policinë e Kosovës, nuk kemi bërë mjaftueshëm dhe duhet ato prioritete të cilat veç u përmenden nga
përfaqësuese e sindikatës policisë Kosovës, t'ju japim prioritet si komision pa dallime politike që këtyre policëve festarëve të policisë Kosovës t'ju plotësohen këto kritere, këto kushte që ata nesër të jenë sigurt në vendin e punës. Prioriteti i parë ishte shujta, paga, transporti dhe ligjit për pensionim. Nesër anëtarët e komisionit pa marrë parasysh të cilës parti i përkasin, duhet që këto katër prioritetet të policisë Kosovës t'i shtyjmë përpara në kuvendin e Kosovës dhe këto t'i votojmë pa ngjyrime politike. Unë mendoj që e di që me datën 3 tetor, ku kemi qenë pjesëmarrës vetëm opozita, e kom dëgju njërin prej ju nuk më kujtohet sakt, se cili ka thënë që një policë është gjetë në gjetë vetëm 1.70 €. Më thonë vetëm njerë, 70 cent ka posë tjep, dhe nuk kanë mundësi të më thonë me ishkollu fëmijët e tyre dhe me posë gjërat elementare për jetë. Andaj, mendoj që ne tu të kemi përbashkët, pa ngjyrime politike dhe të japim një mbështetje gjithë antarëve dhe pjesëtarëve të policisë Kosovës, sepse këta janë krenaria jo për sigurimin e vendit. A bon, se më përmenë që të një shtavaqë. Po, unë mendoj se këto është shumë, do më thonë, policin i ka vdekë në Bansko, ka pas veç 1.7. Ju, një në Bansko. Ministri s'ka nevojë sepse kur vjen peticion shqyrtohet Komision për të drejtat e njeriut. Po, ka nuk 5.623 në shkrimi i kina nashkëmi. Sot, mas 6 muaj i baron në nashkëmi në të me... E ndërru me Marigon, deputete. Lutë, që... Është e vërtet që unë e kumë pëtëncu dhe sa ta deputet në rrungë nuk kanë qenë aty. Kur kanë duhet një rast në regionin e PS, një rast në regionin e PS që mundet me ditë dhe deputetja Fatmirja, kur e kemi kontroluat policin që ka rrët gjatë kryrës dhe tyrës e ka posë 1.70 € në gjepë. Edhe tash, ju thomë me bindjet plut, që 90% ose 80% policve ndote 20 e përpjet, keni me gjetë me 2 € në gjepë. Për një borek edhe për një kafe. Për arsye se, këshyrni ku ushqehen policët. Jemi bon, edhe pse jemi institucioni vetëm i sigurisë në vend, jemi bon me na trajtu çebaptorët, gjalltorët, marketët, haqë se policë është bënja ma lirë. Shkon e ha një duner, thëtë hajtë hajronë një gjipa pore. Ju lutëm, këshyrni ku jemi orë. Do shta me ngritë edhe një qoshtë, që shonë shumë më rëndësi, të ne, në policinë e Kosovës janë 900 zyrtarë që punojnë në rroba civile ose janë stafë civile. Me rregullore është thy që edhe ata janë punës policisë Kosovës. Aty në prej ligjit 3 pagave, nuk ju është ofru shtesa sukur se policëve që kanë murë tashë në fund. Rrezikshmëria, ata janë me neve çdo ku, ata janë pjesë përbërës e junja, edhe në patrull, edhe në veri, edhe në jug, edhe ku ka nevoj që ata zyrtarë, janë në shpijen tonë, ju kësha lutë që me posë prioritet tonë dhe me posë parasysh, se edhe ata, s'pamvarsisht së dhe tjetë shtesa në policinë e Kosovës, edhe ata takzojnë atë shtesë, sepse janë vetë shumë keqë. 900 mi diferencu edhe mi do prej policisë Kosovës është shumë keqë, edhe po njëhen diskriminum edhe ju trajtumë. Në dhe nuk është ferë. Ta shkretë në fund të trinë asuf. Përshëndetje për profesorë e sindrikalë të policisë Kosovës. Si deputet i këti komisioni, me ndaj që nuk po dikush prej nesh që s'ka një antarë, një pjesëtarë, një ilake që shërben policinë e Kosovës, dhe me ndaj që nuk po kush prej nesh që mund të thëtë që kërkesat juve s'janë të drejta, sinqerta, se po kërkuet që të ngritë standardin, por asë një nuk po shprejmë pyetjen reale, a janë të mëndshme të realizume këtë kërkesa, apo jo. Dytër jërë më rohë kështu në sy, u përmend paga 500 € me sa unë kam dëgjue. Në debatet që është diskutu rrëth ligjit pagave, unë nuk shohë pagë nërë 600 € policinë e Kosovës. Për shembul, dëshërëj që të më demantën nësë është e vërdet, polici lartë bazën ka 690 €. A, polici lartë? Po, polici lartë 690 € që do më thonë ndryshim për i 227 € krasim me të kalumën. Rështëri, prej 420 € ka kaluën në 672 € që do të 232 € më të jepër se më herët. Kapiteni, 526 më herët, 777 me ligjën e ligjë pagave. Nëse nuk është shtu, është minë të najetë një shtërnime tjera që ne t'i adresojmë këto probleme, nëse veç nuk është kjo. Nuk përbëj krahasim, po si më dhëndës. Me kolegët vi sa e kam shërtu e, për shembul, një profesor
me titullin doktor shkencë në shkollë të mesme, për momentin ko pogën boz 579 euro. 579 euro. Me vugur është se e një rështeri. Do të dhëtë pak nësi kemi në të nga sektorat, e varsimin se kemi mirë. Pak e kemi përmirësu shëndesi, po këto e në mundësit, budjeti është i këtin. A kemi shka përmirësujnë? Po, po një do të adhimi dhe t'jemi t'kjo. Ne jemi komision dëgjimur, na në kone zidhëm problemet e juve. Unë për vete për marë për si për që këtë peticion edhe këto kërkesat juve do të mundohem t'i adresojnë, ndigastirët për kose që kanë bojnë me sigurin, në mënyrë që, po më gëzën fakti, egzistojnë ende lëvizje, bisedime që t'a gjejmë optimalin atë matë mire në mundshme që mund t'a bojnë për momentin në këtë shtetëri edhe me këtë budget që kemi. I këtë nuk arsituen, për shkak se nëse bazojme në atë që e thatë një ikje, lëshim punë, vendin të punës, të dadion, ashtë do t'ikin shumë, për shkak se jemi shtetëri dhe mundësit në këtu. Pra ndaj atë dashuria do të mbretëroj në gjitha sektorët e vendit tonë, edhe të mësimdhënësit, edhe të policia, edhe të mjekë besa, se kemi mjekë, shëllën vëndo, nuk më ne mëvojmë që kemi edhe mjekë specialista që përkundër soj bo pogët mirë, ju, dini teshme ndoshtë atë dhe diko, po e qojnë vendin dhe përqyrën më mirë, diko në shtetë të brendimit, po nuk më në themi që në shumë patriot. Nëse duen kështë shtetë, këti shtetë i duen njerëzit, pra ndaj, duhet dhe vojmë, matë mirë në mundshme, po duhet gjithë bashku. Ti shumë pak edhe mundësit, dhe që mund të bëjmë bashkë. Falënderit, edhe më vjen mirë që një. Falënderit shumë, që kam gatshme që...